السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Erda sot që të mësojmë së bashku si të marim abdes. Para se të marim abdes, duhet pa tjetër të përmendim Allahun, duke thënë Bismillah. Pastaj lajmë duart mirë 3 herë dhe duhet që ujë të na futet në mes të gishtërinjve. Kështu. Më pas fusim ujë në gojën tonë, e lajmë atë mirë kështu. E bëjmë këtë gjë 3 herë dhe ky veprim quhet gargara. Më pas fusim pak ujë tek hunda dhe e nxjerrim atë prapë. Këtë veprim e bëjmë 3 herë. Pastaj lajmë fytyrën plotësisht. Kështu. 3 herë dhe duhet që uji të lajë fytyrën plot dhe duhet që të lajë fytyrën të plotë nga veshi i djathtë deri tek i majti. Dhe nga fillimi i ballit deri tek dhe deri poshtë mjekrës siç po e shikoni. Më pas lajmë krahët, nga maja e gishtërinjve deri sipër bryllave. Në këtë mënyrë. Filloj me dorën e djathtë dhe më pas e majta. E pastaj fërkojmë të gjithë kokën një herë të vetme duke filluar nga përpara deri në fund. E nga fundi përpara kështu siç po e shikoni. Dhe mund ta bëni nga përpara deri mbrapa nëse floku është i dendur. Më pas lajmë veshët brenda dhe jashtë një herë të vetme me ujin që fërkuam kokën më parë. Më pas vinë këmbët dhe i lajmë ata mirë deri tek kyçet 3 herë. Dhe fillojmë me këmbën e djathtë e duke përfunduar me të majtën.